Këtu e kemi Luan Hasan, ai që e kemi pas edhe maherët mësafirë dhe folim shpesh me ta për pastrimin e deponive të ndryshme, për pastrimin e lumenve edhe tapsirave të ndryshme të gjelbërta në për Kosovë. Po, Luan, aktivitete sa dush, pastrimi kësaj, pastrimi asaj, po prap se prap, kemi deponit që i kena, ekzistuse, prap jon, dhe më thonë, nuk i kanë menaxhimin, as kanë reciklim, as kur gjub, prap se prap ato përfundojnë në Kosovë, diku në Kosovë përfundi dhaut. Po. Tash, na i përveç për i marim për mi dhe e, për i shtim përfundi dhaut, prap se prap jon natyr. Po, mirë më gjësë pari, për për ftesën. Se ka njerë më duket që edhe dikush kur thotë, më zgjuj diçka në qytet, dyqysh qyteti është një kante madhe e bërlogët, nëse se gjurë në qytet edhe e kap një, për shamull një kanaqe prej qytetit, e që në deponi e shtin diku në rrej. Do dhe më prap, ma shumë është natyra atje, se sa që është në asfalt. Ma përpara jëmë, që erëzës për qenë kjo, po ma përpara jëmë me hedhë ndështa në asfalt, se asfalti edhe ashtu nuk është natural, edhe qyteti, se sa një deponi që veç një këndvështrim, nuk kom qa fasone me i hedhë krejt kerën e kom me bërlog që e majnë në kerë dhe që e gjejtë në një vend ku mu gjujtë në bërlog, gjepat i kom me bërlog që mos me gjujtë dyku në rrugë, pejapim këtë këshilë, veç pejapim këtë këndvështrim që qyteti nuk është vendi pastër. Ti që i thush, po, është veç duhet me qenë, po nuk ka po. Se ka auspuhat kereve, naft, benzin, tëm, tymi, veç të ardhë këtu rrugës, mi po këtu kompani që nëzehen me nëzehen, dhe më thonë, me ngroje qëndrore që e kanë me djegje, e ki Kosovën A, Kosovën B, ki qyteti është po, një përlog, një kante e madhe e përlogut. Tash, hajde, okej, okay, stihin dhe batë, po përni me Luanin. Po, në fakt, ne që prej, kur zgjohemi prej gjumit, edhe po, deri kur përfundon dita, edhe ne si njerëz jemi dotës. Po. Po me një formë ose tjetrën, të gjithë kontribuojmë që prej kur fillojmë me pasimin e dhëmbëve deri duart e tjera do të po. I gjithë ky është një kontribut nëse mund të them po. Për ndotjen. Veçi mos të kishim pas këtë teknologji, natyra ripërtrihet edhe e krijon balancin e vet. Po. Nëse krahasojmë tash me kohën që na i them për para luftës, kur mënyra e jetesës ka qenë pak më ndryshe, kur ka pas më pak plastik, ka pas më pak zhvillim, pra kem pas një mënyrë jetese ndoshta më thjesht, sigurisht edhe ndotje ka pas më pak, rrëdhimisht ka pas shumë më pak edhe smundje, për shembull kemi dëgju shumë pak për kancerin, për këto smundje të cilat ne i kemi tash të përditshme fatkeqësisht. Dhe gjitha këto janë si pasojë e sjelljes tonë me, mjedisin dhe me ndotjen enorme që ne ja krijojmë. Problemi kryesor bile, janë pikrisht mënyra që ne i trajtojmë mbetjet, ato të cilat janë produkti përditshëm. Pra ato përfundojnë edhe atë dhe ju në natyrë, pra ato groposën. Ne kem 7 deponi që ju themi legale, që janë në 7 rajonet e Kosovës, të stërmbushura, me mbeturina ku me vite ka përfundu bërlogu i krejt Kosovës aty, dhe të cilat të gjitha janë pothuajse në gjendje shumë të keqe dhe janë gati parambylljes. Nëse nisemi prej kësaj këtu që kemë afër që është Emirashit, pra këtu në Obileç, është do të thoja gjendje katastrofike aty. Pra është një bombë ekologjike, i themi ne. Pse çka ndodh aty? Çka është plani ajo? A është a planifikohet aty veç me hinër dhe bërlogu edhe kur gjë mos më vonë të tashka? Vetëm kjo është, ato groposën mbulohen me një shtres të dheut, dikund janë bërë disa barjera të betonit, mirë po janë absolutisht të mjaftushme, sepse, nuk janë të mjaftushme, në falni, sepse aty ka lloj shmëri të mbeturinave që përfundojnë, që prej mbetjeve medicionale, mbetjeve shtazore, mos klasi më për anën tjetët që ka dhe mbetje toksike, baterie, tjera, aty, dhe aty zhvillohen mandej proceset të cilat janë shumë të rrezikshme për tokën, ma djene shumëherë kemi dëgju dhe në për media, që është kriju një liqen aty, ma dje patën fillu me shumë e bodhe foto, duke i quajtë Maldive dhe Kosovës, një liqen me toksina. Pra është
pothuajse i tërë i kaltër, por i cili është shkatërrues për gjithçka që është aty, po edhe për rreth, sepse ato përfundojnë në tokë dhe shumë lehtë edhe në lumen që janë aty afër. Pra, është një problem shumë serioz i cili don zgjidhje goxha urgjente. Absolutisht pajtohem që është shumë më i rrezikshëm se sa ndoshta ato mbetjet që ne i shohim në asfalt që e thatë ju. Kjo zot thotë që duhet me hudh mbetjet aty mirë, po kërkon trajtim goxha serioz. Na kryesori ja gjetëm një temë me çka me hapim me një debat me çka me hapim misionin nesër. Me erdhën, kështu si përgatitur është, nesër folim a është më mirë me gjujt bërllogun në sport apo midis rrugës, se në sport shkon në depodi, shkon në natyrë. Okej. Luan, që sa vjet merresh me këtë punë? Që 11 vite, do të prej biti 2011, 12 fakt, 12 vite, intenzivisht, po thuj se në baza ditore. Se, atë të karo me punun në OJC që keni punun në drejtem, apo... Po ne, deri në vitin 2016, kemi punu si grup jo formal. Pra s'kemi qenë as organizat, ka qenë një grup i vullnetarëve cilët kemi provu me ngritë zërin edhe me folë për problemin e ndotjes që e kemi në vendin tonë. Kemi organizu edhe atëherë aktivitete, aksione, mirë po me kalimin e kohës e kemi po që nevojitet me gjitha të kriot një nëse mund të themi institucion, i cili funksionon me disa rregulla të cilat janë të përcaktuara normalisht prej institucioneve. Dihet që organizatat nuk mundet me funksionu pa fonde, dhe pa qenë organizatë e regjistruar, ishte shumë problematike me siguru fonde cilat mandej e mundsojnë organizimin e aktiviteteve. Prej 2016 pra funksionojmë si organizatë e regjistruar. Normalisht ne jemi edhe DEGE Lëzuit World, ku është një revizje globale që funksionon në 198 shtetet anime, pra pothuajse në tërë botën, dhe misionin kryesor pra ka mbrojtjen e mjedisit dhe angazhimin e qytetarëve në radhë parë për të kontribuar, por në anën tjetër edhe për të avokuar tek ata cilët e kanë detyrë për të marrë me problemet cilat i ka mjedisi. Ata që kanë detyrë, Ministria Ambientet, Ministria Mjedisit, komunat, pra Ministria është përgjegjëse për strategjit, për ligjet, për një pjesë të buxhetit madje, i cili është shumë i nevojshëm, po që fatkeqësisht akoma po vazhdon me qenë neglizhente dhe në krye të detyrës. Për këto 11 vite a keni vrejt ndryshim pozitiv të paktën, pak, sa do pak, ndërsa dhe prej vedisimit të qytetarëve, cilët edhe shpesh bohëm pjesëve të ditëve kur juve se organizon një evente për me dalë me pastru pjesë të ndryshme të Kosovës, po anën tjetër dhe bashkëpunimi me institucione, edhe komuna, ministrinë ambientit. Po sigurisht që ka përmirësime, nuk është situatet që ka qenë për 11 viteve, pra në atë kohë kur ne patëm fillu, do të kanë qenë dikun 2-3.000 deponi ilegale tërë vendit, ndërsa tash që përflasim, du t'jena ofër një midikun, pra është trendi në rënje i deponive, normalisht që edhe njerëzit janë më dëvedishëm, pra shijet, ka grupe më shumë të cilat e trajtojnë, sepse në atë kohë ka pas fare pak për të më stëm fare. Kompanit të cilat merën me menagjimin e mbeturinëve, pra ata që e pastrojnë gjithë do ditë Kosovën, edhe ata janë në një situatë nështë pak më të mirë se sa atëherë. Shijet një ndryshim, mirë po a është ajo e cilat duhet, them që jo, nështë asafër, pra mbetët shumë për të bërë, e sidomos në këtë trajtimin e hapsirës publike, pra ne problem kemi me ndotjen e pronës publike, dhe për këtë edhe po bëhet pak edhe po flitet pak. Pra, ne i flasim kryesisht për ndotjet mjedisit, i fajsojmë njerëzit, cilët janë të pa përgjithshëm, mirë po harrojmë një fakt që njerëzit e ndotin pronën publike, sepse ai cili është përgjegjës për të në kujdeset. Pra, ne shumë rrallë për të më thënë asnjëherë shohim mbetje në prona private, pra ne kujdesim shumë mirë oborët, shtëpia të kemi të pasërta, nuk e lejojmë askënd të ndot, absolutisht jo që jo vetë, kështu që, sikur edhe shtetit e kishë
reagu, të kishë vepru, me rujt pronën e vetë, normalisht edhe njerëzit kishin me qenë më të kujdesshëm, dhe shteti ka shumë mekanizma të cilët duhet t'i vënë në funksion, pra zbatimi ligjeve, investimet, janë shumë të rëndësishme, pra ka nevoj për rritje shumë të madhe të buxhetit në projekte mjedisore, pra të kemi më shumë hapsira gjelë bërta, të kemi bjeshk cilat janë me të organizuara në kuptimin e mirëmbajtjes, pra kemi folë edhe me përpara këtu, rrugova, bjesht tjera, cilat janë bërë Brezovica, pra janë pothuaj se pas një kujdes. Dhe qytetarët e vrejnë këte, pra ata cilët janë vizitorë atje, ne po e dim nivelin në cili është, dhe kur ata e shohin që askush nuk merret me ta, askush nuk i xhobit ata për veprimet e dëmshme që i bëjnë mjedis, ata vazhdojnë me usil ashtu. Kështu që mendoj që është në dorën e institucioneve në këtë rast, që të fillojnë të veprojnë seriozisht për t'i parandaluar ndotësit. Dhe kjo akoma nuk po ndodh dhe për bindjen time nuk ka as nuk po shihet që afër apo thënë ndryshe shumë shpejt pritet të kemi përmirësim që do të thotë ne do të vazhdojmë me fushata, do të vazhdojmë me aktivitete, pra ne për këto vite sa punojmë kemi bërë aktivitete shumë të mëdha, pra po e përmendit tani vitin 2018 një projekt i cili ka zgjat 3 muaj, ku afër 200.000 qytetarë janë dalë, kanë kontribu për mjedisin në tërë Kosovën, po thuj se çdo ditë gjatë 3 muajve ka pas aktivitete, pra qytetarët kanë tregu me gjithë atë që janë të gatshëm të kontribuojnë, pra përgjigjen, ju e shihni sa volontarët dalin për të kontribuar, mirë, po them prapë, nëse institucionet nuk fillojnë të bëjnë punën e tyre, kjo situatë do të vazhdojë kështu. E gjatë këtë këtyre viteve, gjatë këtë sa punës, do më thonë, nuk është që s'keni hasë edhe në sfida tjera, për shembull ka pas edhe akuza kundër jush për raportime, si me thonë, për keq përdorime, për diçka të tillë, qysh ka ndodhur kjo, s'ka ndodhur në atë rast? Po, fatkeqësisht, ne, si shoqëri, jemi shumë parajgjikues, pra ne, që prej fillimit të aktiviteteve tona, pra në vitin 2011, që prej atëherë ne kemi pas kritika, kemi pas edhe akuzat të një grupacioni, nëse mund të themi, cilët ndoshta thënë pak në gjuhën e popullit, ja u kemi prish matematikat, që ky grup funksionon vetëm për shkak të fondeve e tjera, pra ka pas akuza të tilla gjithmonë, do të thotë sikur kemi pas fonde, sikur s'kemi pas fonde, ne kemi qenë në deponie ilegale, cilën ne kemi mbyll, kam ujtë edhe më... Dhe kanë qenë disa zëra të cilët gjithmonë na kanë përcjellë me kritikë, që dorën zemër, ne gjithmonë i kemi mirë pritë, sepse normalisht kur kritikohesh, ti e bën punën tënde edhe më mirë, mirë po, ajo çfarë mendoj nuk është korrekte, është kur flitet prej atyre cilët se kanë idenë, asë nuk të njohin, asë nuk marrin opinion prej teje për punën që ti e bënë, dhe dalin në emër të, ku ta dion, gazetarisë, apo është bërë trendi me të themi tani fjales lirë, dhe etiketojnë, fabrikojnë lajme, sulmojnë grupe, figurat cilat kontribuojnë. Pra, ka qenë vërtet jo e këndshme, sepse në aktivitetet tona kanë marrë pjesë tash edhe më herët mira vullnetarë, cilët ata e dinë më së miri se a ka përfitu dikush apo jo, sepse mënyra me përfitu, ose më kesh përdorë hitë se heqë, në këtu aksion është gati e pa mundur, sepse në ratë parë është shumë problem me arritë deri të fondet, cilat janë shumë simbolike për këto aktivitete, e lërë më që dikush të arritë të kesh përdorë. Mirë po, ne kemi qenë vetëdijshëm që kjo jeta publike ka edhe këtu, pra gjithmonë kemi pas të tillë cilët nuk ju pëlqen për një arsye ose tjetrën,
dhe kemi marrë të mirë qenë, kështu që nuk është që me thonë drejtën as jemi marrë me to, normalisht që në rastet caktuara jemi detyruar që t'i ndjekim edhe rrugët ligjore, sepse vërtet kur dëmtohet imazhi, atëherë dikush duhet me të përgjigj, dhe mendoj që përgjigja duhet të japet atje ku është vendi, pra janë organet të cilat merren dhe ata të cilët pretendojnë ose duhet shkojnë atje, ose duhet përgjigjen atje. Pra nëse kemi marrë personale as pak atë punë, po se ka pasur që e përmendëm para intervistës, ka pasur raportime edhe që po s'kan ardhur do të thonë gazetareske, mediave që s'kan ardhur as me bu intervistë me ju, me ardhur as me marr anën e juaj. Asnjë opinioni juaj nuk ka dalë, po ka qenë një nuk po duhet të përmend emrin një medium i cili e pa të bërë kënse një hulumtim, për cilin ne mandej e morëm vesh që gazetari cili e ka bërë atë kishte edhe interesa personale, pra familjarë të ngushti, vllau, merri me një organizatë si ne, në një prej qytetëve të Kosovës, kështu që ka qenë goxha e ulët ajo, me thonë drejtën. Mirë, po, me vetë faktin që s'kan ardhur ju intervistu juve, po, pra, dhe se nga zëtari ju lumtu se gjithmonë duhet me pas gjitha antë. Absolutisht, pra nëse vërtet ka pretendime ose ka dyshimi që dikush ka mundur ta bëjë një këshpëdorim në cilën do formë, po, edhe institucionet e drejtësisë dhe ato i marrin pyetje. Po, lërëm gazetarët, pra është mendoj që gjëja e parë që duhet ta bëj, sepse gjithmonë mund të ketë tendencë që dikën ta dëmtojnë prej dikujt, dhe mendoj që roli gazetarit është që ta merr edhe anën tjetër të akuzës, pra të shkojë edhe atje, por që nuk e kanë bërë për fatkeq dhe çka të them, kjo është realiteti në cilin ne jetojmë. Po të paktën puna juaj e ka tregu të kundërtën, kështu që ndoshta hiç pa pas nevojë për me dalë me një deklaratë, është shujtë si çështje dhe njerëz prapë vazhdojnë u bë pjesë. Po absolutisht, do thotë unë thash edhe më përpara, neve normalisht na ka ndiku sepse ne kemi shumë njerëz të cilët angazhohen rregullisht dhe e pak kjo është një keqardhje për dyshimit e dikujt që mund t'i ketë që mos vërtet thotë dikush ka këshpërdor. Organizatat si ne janë shumë të rralla, pra ne kemi pak organizatat cilët merren me aktivitetet si merremi ne. Pra, dhe për interesat të ngushta, qofshin ato edhe konkurenca e tjera, mendoj që nuk është mirë të sulmohen, sepse hub motivi mandej i shumë e shumë njerëzve për të bërë punë, sepse ti thua që pavarësisht angazhimit tim ndër vite, po vjen të një moment kur dikush pa asnjë arsye të sulmon, të etiketon, të fabrikon lajme dhe të duhet po, se arsye ndoshta ka, po i ka personale. Po, pra. Mundet mi pas personale. Po, çka po ndodh si vjet me, çfarë aktivitete kemi tash prej ta pastrojmë Kosovën? Po, organizata vazhdon aktivitetet e saj, pra, pavarësisht të thash edhe për para, sulmeve tjera, ne asë që jemi marrë më atë dhe kemi vazhdu punën tonë, pra asë edhe një herë asë që kemi mendu të ndalemi. Këtë vit kemi fillu para një jave me pastrimin e një prej deponive më të mëdha në Ferizaj, pra bashkëpunim me komunën e Ferizaj, të cilët i falenderojmë për mbështetjen dhe bashkëpunimin, pra është një deponi afër 4 hektar tek parku Liria që e quajnë ata te në qytetin e Ferizajt, pra një deponi e krijuar ndër vite ku kanë hudhë shumë beturinë atje, dhe cila është në përfundim të pastrimit saj dhe do të përmbyllet me ditën e tokës, pra që është 22 prilli. Okay. Dhe në atë ditë, po ashtu, organizata do të ketë aktivitete, sepse ne këto ditët e shënuar atë kalendarit mjedisori kemi ato ditë kryesore, kur ne mundohemi të bëjmë aktivitetin mirë që edhe të marrim me vëmendje në atyre cilët ne i kemi fokus, pra që janë qytetarët e papërgjithshëm, po edhe në anën tjetër edhe institucioneve që t'i bëjmë edhe ata të kuptojnë që kam punë goxha më shumë për të bërë. Do të jemi në Prishtinë në dy lokacione, në Arbri dhe në Dardani, ku do të largojmë goxha dhe veturina që janë grumbullu atje. Do të jemi në Suharek, ku do të bëjmë bjellin e drojve bashkë edhe atje me komunën. Gjatë tër vitit do të kemi aktivitete për të kësaj natyre. Do të mundohemi që të jemi sa më aktiv dhe të mbajmë një fushat të vazhdushme, pra jo vetëm të kemi aksione, jo vetëm të kemi mbjellje drysh, por të flasim edhe më shumë, të bëjmë edhe më shumë fushatat cilat depërtojnë tek njerëzit,
dhe me 16 shtator, kur është dita e pastrimit botës, atëre kemi aktivitet në tërë Kosovë, pra të që ne e bëjmë të përveçëm, ku iftojmë të gjithë të bashkohen. Pra, atëherë do të jemi gozat e mobilizuar dhe pas dy viteve pandemi, pra do të jetë edhe një aksion i madh, i cili nuk ka mundur të ndodhë për shkak të pandemisë që e kishim këtu, dhe ato grumbullimit e mëdha ishin të pamundura për shkaqe të rrezikut që vinin nga... Vitin e kaluar, pas këtë themeluar dhe rrjetin ambientalistëve. Po, vitin e kaluar e kemi, gjatë punës tonë, ne kemi has në shumë probleme me ndotje, sidomos në lagjet e banuara me komunitetin Rama Shkali Egjiptian. Pra, posaçërisht janë disa lagje në disa komuna, cilat janë problematike. Pra, vazhdojnë me pas gjithmonë ndotje dhe akoma nuk ka arrit të bëhet zgjidhja për ato lagje. Pra, janë me qindra familje ku jetojnë dhe bashkjetojnë me shumë biturin aty. Dhe ne patëm të mbështetur prej unë mikë, e patëm themelu një rjet i cili është i përbërë prej të rinjve të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë. Pra, edhe rjetin e kemi quajtur We Are One, është një rjet i cili zhvillon aktivitete... Pas këtë sloganin e Plan Kosovës. Jemi një. Pse di? Shumë mirë, bra. Kështu që ai rjet po vazhdon me zhvillu aktivitete, pra për ditën e vullnetarëve ka organizuar në 7 komuna aktivitete, ku kanë bërë pastrime, mjedisi, mbjellje drunjësh, vendosje shportash, bëjnë ligjërata ndryshme në përlagje të komuniteteve, dhe mendojmë që edhe këtë vit të vazhdojmë në atë formë të bashkëpunimit, dhe mendojmë që është shumë rëndësishme kur vetë komunitetet përfshihen. Pra, kur arrim me këtë ju aktivistë të komuniteteve në për lagje ndryshme, do tjetë me letë edhe për ne, po edhe për institucionet tjera që të realizojnë aktivitetet mjedisore. Po dhe për vetë ata, për jetën e tyre? Gjithashtu është dhe një përvojë e mirë edhe për vetë trinjtë aty në komuniteteve, sepse bëhen organizator, pra mësohen se si duhet të organizohen fushata, jo vetëm për mjedisin, por edhe për problemet tjera cilat i ka komuniteti, pra krijon një farë forcimit kapaciteteve të vetë të antarëve të komunitetit. Nëse e shohim dhe një deponi që duket ilegale, si për shembull tash kohët fundit të kompanja, po më duket që ke e rejt e... përfundimi autostradës që duhet më shku ka Podujeva. Trut. Dhe ishte duke si... Shumë e madhe ishte. Shumë e madhe ishte tash. Disa hektarë, edhe duke që ishte deponi ilegale, edhe nuk ka qenë aty para që atër kërë bua autostrada në fillim. Jo, ajo është kërjuar kohëve të fundit. Edhe që ishte ndodhë, të na jo deponi, sa i ka 3-4 hektarë, sa ma shumë. Edhe ma shumë. Edhe ma shumë. Qështë ndodha e me egzistu aty edhe kërkush mësë me bëhë kërgjohë, se nëse e vrenë, dikush një deponi, ku duhet mu anku, ku duhet me lajmëru? Po, adresa e parë është komuna, normalisht, sepse është në përgjithsinë e komunës të kujdeset për hapsirat. Qa ajo është në komunë Prishtinës? Ajo është komunën e Prishtinës. Prishtinës, ofër Barineves edhe për Govt. Po, është ku bëhet lidhja autostradës që shkon mandej për Podujev dhe këthej për Prishtinë. Jo, është në Trut. Jemi marrë me thëmë, me thëmë drejtë, është për neve si organizatë është shumë e madha jam e pastru, pra nevojitën shumë makineri, pra janë logaritur dikur 300-400 kamion spaku që duhet largohen prej tyre. Nëse zgaboj e kam dëgju drejturën shërbimin publiket përshinës, cili ka dhe një afat që brenda 2 muajve dhe të pastruat. Mirë po, ne do të vazhdojmë që të kërkojmë prej tyre që ta pastrojnë, dhe aty jo vetëm komuna, por edhe Ministria Mjedisit është përgjecë, sepse ajo është afër rrugës dhe Ministria është përgjecë për mirëmbajtjen edhe të hapësirave për rreth autostradave dhe rrugëve magistrale, e që janë disa deponi cilat egzistojnë afër. Vesh një mbrojtje e autostradës të zhvendosë kërë hekë, ose të qka kishë mujtë mundale, po pra, po aty... Se s'kishin pas qysh medal kjere, ta shesh rruga ta mën për medal për me qitë për me gjujtë me Turina. Nëse cilën kohë që shkon aty, ti kemi hasë në kamiona që udhin me Turina. Dhe vetëm sikur të shkonin inspektorët, ose policia, dhe të fillonin me i qëbit ata që shkonin me hudhë beti aty, me dhe që kishë ndiku në ndalin e tyre, dhe nuk e kuptoj pëse nuk ndodhë kjo, me thonë drejten, por shpresojmë që do të pasrojtë, sepse është vërtet një imazh i keqë,
sepse ajo është një farë lloj aty kur hyet në Kosovë prej kufirit të Mardorës, do thotë është ajo mirëzorja që cilën ne ju themi gjithë, kështu që është vërtet pasyrë, pasyrë vërtet. Pasyrë. Pasyrë vërtet. Mirë, na e patëm pyetjen më herët sikur të dashën, faleminderit shumë Luan për këtë paraqitje dhe për këtë këto informata. Shpresojmë që do të shkojmë edhe me deskun me bua dhe storje me këshyrë dhe pak këtë deponi që shumë e madhe në përfundimin tash të autostradës, aty ku përfundon tash autostrada që du të jetë autostrada Prishtin-Podujev. E pyetja më herët ishte sa është? Buxheti i Kosovës për vitin 2023. Kanë tri opsione, po ara 2 miliard 733 milion, 2 miliard 900 milion, apo 3 miliard 212 milion. E opcioni i sakt... Është... Jolla, 3 miliard 212 milion. Jemi mësu qëtë ma pak, me ma pak. Po që s'kam po investime kapitale, kam vetë buxheti për këtë vetë, është shtu. Po, buxheti kogja e nalt, bashkë më interesan me ditë prej këti buxheti sa përqen i ndohet Ministrisë Ambientit. 1%. Ok, që kjo interesant për një dhe më thonë, 1% i bjen diku rrëth 30 milion? Jo, 3 milion. Jo, 1% atër, jo, ajo bjen 0% 1%. 30 milion, që i bika, dhe më thonë, për Ministrin e Ambientit, vetëm 1% e bugjetit. Falënderit edhe në Luan. Falënderit, Luan.